Projekti i cili synon promovimin e sporteve nisi turi në saj në Shkodër, ku fëmijët e taekwondo demonstruan një seancë stërvitore në natyrë. Trajneri Elion Puka si dhe Gjevahir Hysa theksuan interesin e madh të fëmijëve për të bërë pjesë e ekipeve stërvitore, duke u kthyer kështu në një nga sportet më të preferuara. Kjo është një nisme që praktikisht është mundu me zhvillu sportin në gjithë Shqipërinë. Ne jemi, domethënë, në fillim, kështu që është hera e parë për ne që kena dalë në natyrë në këtë formë. Ne sot kena dhe mysafir nga Tirana, disa nga sportistët më të mirë, edhe jena tu mundu që me promovu sportin. Taekwondo është një sport që është të pasë masivizim shumë të madhë, që do ditë ma shumë, ne jena tu pasë interesime, regjistrime të reja, kryesisht nga mosha 4 deri 12 vjeqë, praktikisht ekipje taekwondo është në sportet që ka një masivizim shumë të madhë në Shkodër dhe gjithë Shqipërit. Me nismë bi aktiv, ne po shkojmë në çdo rreth të Shqipërisë, dhe po promovojmë taekwondon, ta sportin tonë që bëjmë ne, që është një ndër sportet më të bukura. Kjo nismë është shumë e mirë dhe e me rezultate të plota, sepse Shkodran dhe Vllaznia, si që dim ne se i mësojmë Vllaznia gjithmonë nga sporti në fillim, janë të lidhur me njërin tjetrin, pra janë të sportit. Nuk është me thanë që asë më i luafdruar, asë më thanë diçka më tepër, por si Vllazni. Kështu që ne do shkojmë pastaj nga Shkodra, do shkojmë në gjitha pothuajse rrethet e Shqipërisë, por edhe jam i lumtur kur shoh kaq shumë veta, kaq shumë sportistë, sportdashës si thon, edhe mund do të jemi të kënaqur sikur të shohim edhe në rrethet tjera një masivitet sikur është këtu në Shkodër. Fëmijët jo vetëm zbulojnë pasionet e tyre, por mësojnë disiplina sportive, të cilat vlejnë në formimin psikologjik dhe atë fizik. Shkodra është kthyer në një referencë edhe për qytetet e tjera. E për këtë, Gjevahir Hysa shpreson që këtë frymë dhe dëshirë ta gjejnë në çdo qytet.